Të rinjtë e Aleancës Kuqezi protestuan për para Ministrisë së Arsimit, duke kërkuar dorëheqjen e kreut të këtij institucioni Myqërem Tafaj. Shkak për këtë protest është bërë lajmi se djali i politikanit italian, separatistit Umberto Bossi, është diplomuar në mënyrë të dyshim në një universitet shqiptar. Sipas përfaqësuesve dhe mbështetësve të Aleancës Kuqezi, Ministria e Arsimit është kthyer në një vend krimi dhe se Myqërem Tafaj nuk e meriton postin që mban. Jemi sot këtu përpara Ministrisë së Arsimit për të dhënë shkarkimin e merituar zotit Myqërem Tafaj. Nëse ai bën rezistencë, ne premtojmë nisjen e protestave dinjitoze për dinjitet në gjitha fakultetet e vendit deri në mosbindje studentore. Në 22 vitet e fundit, këta e kanë ngritur sistemin arsimor vetëm mbi korrupsion për turpin e tyre. Dhe sot, prapë për turpin e tyre, na kanë bërë faqen e zezë duke shit dhe fabrikuar diploma madje edhe për Europën. Deri në largimin e ministrit kapur në flagrancë, ne e shpallim Ministrinë e Arsimit vend krimi. Të rinjtë kanë vendosur një banderol në portën e Ministrisë së Arsimit, ndërkohë që thërrisin në korr se ministria është kthyer në vend krimi dhe se kreu i saj duhet të jap dorëheqjen pasi në universitetet shqiptare po fabrikohen diplomat.